Rikthehen shpërthimet me tritor në Fushkruj. Këtë herë shënjestërisht e drejtori OSHE-s për Fushkrujn, Besnik Masha, 29 vjeç. Eksplozivi ka shpërthyer rreth orës 3 të mëngjesit të së hënës, fatmirësisht pa shkaktuar të lënduar në njerëz, por vetëm dëme të mëdha materiale. Nga shpërthimi është dëmtuar automjeti që ndodhi i parkuar në oborr, si dhe vetë banesa. Në deklaratën edhe në polici, Masha tha se nuk ka konflikte. Dyshohet se ngjarja ka lidhje me detyrën që ushtron 29 vjeçari. Pa kohë më parë i ka prerë energjinë dy persona që i kishin lidhur në mënyrë të paligjshme.